أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falënderimet dhe lavdërimit takojnë Zotit të Madhërisëm, krijuesit të gjithësisë, nduesit në këtë botë dhe në botën tjetër. Atë falënderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe mbështetje kërkojmë. Përshëndetjet, salavatët, selamat tona për mësuesin tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të ndershme, shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën kur të takohen me Allahun xhalla xhelalu. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër dhe motra besimtar, paqja dhe shpëtimi i Allahut qoftë mbi ju dhe mbi familjet tuaja. Pa dyshim se i jemi mirënjohës Zotit të Madhërisëm, i cili na i mundësoi që edhe kësaj here të takohemi me muajin e bekuar të Ramazanit dhe njëkohësisht na i mundësoi që ditë pas dite, net pas nete, ne pra të vim në fund të këtij muaji të bekuar, duke shpresuar në mëshirën dhe shpërblimin e Zotit të Madhërisëm në këtë botë dhe në botën tjetër. Pa dyshim se për secilin besimtar, sot është një ndjenjë e veçantë për faktin se kemi arritur me lejen e Zotit që ta përfundojmë një adhurim kogja të rëndë dhe kogja të rëndësishëm për jetën e njeriut, për besimin dhe kështu me radhë. Pra është një ndjenjë e veçantë për faktin se tani po e përcjellim këtë musafir i cili na shoqëroi në ditët më të arta të jetës tonë, në netët më të lumtura të jetës tonë dhe tani pra erdhi dita, po vjen edhe momenti që të ndahemi nga ky musafir duke shpresuar se të ketë kaluar mirë me neve dhe të jetë një argument dhe dëshmi për punën tona në këtë botë dhe për shpërblimin në botën tjetër. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër, duke pas parasysh këtë fakt, sot në shenjë përmbyllje të këtij muaji të bekuar të Ramazanit, dëshiroj me i thënë 2-3 fjalë në lidhje me disa këshilla të cilat mund t'i shkëputemi, mund t'i marrim nga muaji i bekuar i Ramazanit. E para, të nderuar vëllezër, mësimin që na i dha ky muaj është se ditët dhe netët ecin me ritëm të përshpejtuar. Është jashtëzakonisht e rëndësishme me kuptu një herë mirë se çdo gjë e cila përbëhet prej kohës, koha do t'ja sjell fundin. Pra, agjërimi, muaji i bekuar Ramazanit, është një adhurim ibadet i cili përbëhet prej ditëve të caktuar dhe çdo ditë e caktuar pra vjen shpejt, madje dhe kalon shpejt. Kjo t'jep me kuptu të nderuar dhe të respektuar vëllezër dhe motra, se çdo gjë në jetën e kësaj bote, përveç Zotit të Madhërisëm, përbëhet prej kohës. Andaj ajo çështje, ajo qenje, ajo krijesë e cila përbëhet prej kohës, gradualisht pra do t'i vjen fundi ashtu siç edhe fillon. Dhe për neve është e rëndësishme me kuptu se edhe njeriu pra përbëhet prej ditëve. Dhe çuditërisht çdo ditë e re që lind për neve, na i merr ka një pjesë të jetës tonë dhe na afron drejt fundit të jetës së kësaj bote. Dhe besimtari pra duhet të jetë i kujdesshëm dhe duhet ta kupton se përbëhet prej ditëve të numëruara, e ditët e numëruara kalojnë shpejt sado që të jenë të gjata dhe sado që të përbëhen prej muajve, viteve, dekadave e shekujve kështu me radhë. Pra të nderuar dhe të respektuar vëllezër dhe motra besimtar, secilit prej neve na kujtohet dita e parë e muajit të bekuar të Ramazanit. Dhe që në fillim në them se ky muaj përbëhet prej 30 ditëve. Dhe ditë pas dite, moment pas momenti, kënaqësi pas kënaqësie, ngjarje pas ngjarje, erdhi edhe fundi i këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Aq shpejt erdhi sa që na u duk se dje e kemi filluar e sot e kemi përfunduar. Kështu pra është edhe jeta e njeriu. Fillon me ditë dhe mbaron me ditë. Për atë është transmetuar se Nuhit a.s. kur e kanë pyet Nuhin, i cili kishte jetuar parafërsisht 1000 vite në tokë,
dhe në pleqninë e tij e pyesin se si po e gjen jetën dhe si ka kaluar jeta jote. Nuhi përgjigjet duke thënë se mu ka duk jeta sikurse me hypa me një derë dhe me dalë në derën tjetër, tha kaq shpejt kanë kaluar vitet, madje kaq shpejt kanë kaluar shekujt, sepse ka jetuar parafërsisht 1000 vite, që i bie dikon parafërsisht 10 shekuj. Pra të nderuar dhe të respektuar vëllezër, për muajin e bekuar të Ramazanit, Zoti i Madhërisëm pasi që e bëri obligim, ai thot në Kur'an, thot ayaman ma'dudat, thot ky muaj i ka thot ditët e caktuara, dhe ja pra u bindëm se me të vërtet pas kanë qenë ditë të numruara, e ditët e numruara pas kanë kaluar shpejt, dhe po kaloj kanë shpejt, ashtu siç është pra e numruar jeta e njeriut, e ajo do të kalon shpejt, sa që një ditë pra ndoshta nuk do t'jemi në mesin e gjallëve dhe do të rrugtojmë në botën e përjetshme. Pra mësimin e parë dhe shumë të rëndësishëm që na jep ky muaj është që të bindemi se ajo që është caktuar me ardh, ajo vjen shpejt pavarësisht distancën kohore. Dhe ajo që është përbërë prej kohës, sa do që t'jetë koha gjatë, ajo do të vjen dhe do t'ja sjell fundin. Ashtu sikurse sa do që t'jetë nata e gjatë në netët e dimrit, megjithatë do të lind dielli në mëngjes, pavarësisht se sa e gjatë duket nata. Pra të nderuar dhe të respektuar vëllezër, bashkëtuam 30 ditë, bashkëtuam 30 net me këtë musafir, i cili pra është i përkohshëm në jetën kësaj bote, por dëshmia e tij do të jetë e përjetshme në botën tjetër. Kaluam ditë dhe net në shoqërimin e musafirit të respektuar, dhe neve pra na mbetet që të shpresojmë se Zoti i Madhërisëm është ndarë i kënaqur me neve, dhe se ky musafir do të kthehet te Zoti i Madhërisëm me argument për neve dhe për shpërblimin për neve. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër, musafiri kur vjen në konakun e njeriu në shtëpi, dhe kur del për shtëpisë musafiri, ai është njëri prej dyve. O do të jetë i lumtur me mikpritin që e ka bërë një koqiri i shtëpisë, o do të jetë i dëshpëruar. Andaj ne sot po ndahemi nga ky muaj i bekuar, padyshim me dhembje, me shpresë se Zoti i Madhërisëm e ka pranuar, por ky do të shkon te Zoti i Madhërisëm dhe do të jetë njëri prej dyve. O do të jetë i kënaqur me neve dhe do të raporton për mirë, o është nda keq dhe i zhgënjur për neve, Zoti na ruaj dhe mund të dëshmon keq. Pra të nderuar dhe të respektuar vëllezër, kaq ditë i kishte ky muaj, ky musafir, e neve në dha mësimin e duhur, pra bëuni gati, sepse ditët e numruara shkojnë shpejt, a nuk është jeta njeriu pra e përbërë prej ditëve, a nuk është njeriu i përbërë prej ditëve, a nuk është jeta e përbërë prej ditëve, gjithsesi se po, atëre pra ta shfrytëzojmë çdo ditë jetës tonë, sepse e numruara pra ka fillu, e ajo pra arrin në fund aq shpejt sa që ndoshta nuk do të mbesin asgjë nga kujtimet e saj. E dyta, të nderuar dhe të respektuar vëllezër, për mësimeve të duhura që na dha ky muaj, është se lidhja me Zotin e Madhërisëm nuk përfundon asnjëherë. Në qoftë se agjërimi i ka ditë e numruara, në qoftë se gjithçka në këtë botë përbëhet prej ditëve, prej kohës, jeni të bindur se lidhja me Zotin e Madhërisëm i te kalon kohën. Lidhja e Zotit Madhërisëm nuk përcaktohet me kohë. Ajo duhet të jetë konstante, e përjetshme prej lindjes deri në ditën kur të hyjmë në xhenet dhe të takohemi me Zotin e Madhërisëm. Në qoftë se sot përfundon dita e bekuar dhe përfundon pra muaji i bekuar Ramazanit, të jeni të bindur se Zoti është i njëjtë. Ai nuk përfundon. Ai s'ka fillim dhe s'ka mbarim. Ai është i përjetshëm dhe i pavdekshëm. Ai është i cili vendos për fatin e secilës krijesë, kur fillon dhe kur mbaron, dhe se çdo gjë që fillon dhe mbaron, kthimin e ka te Zoti i Madhërisëm, e vetëm Zoti i Madhërisëm s'ka fillim dhe s'ka mbarim. Pra të nderuar dhe të respektuar vëllezër, Zoti i Madhërisëm ekziston edhe jashtë Ramazanit, edhe në Ramazan, edhe atëherë kur njeriu mund ta humb rrugën, Allahu ekziston. Edhe atëherë kur njeriu mund të troket në dyert të gabuara, Zoti i Madhërisëm ekziston. Edhe atëherë kur njeriu t'i duket se gjithçka ka përfunduar, Zoti i Madhërisëm nuk ka përfunduar. Andaj
prej mësimeve të këtij muaji është se ne duhet ta ruajmë lidhjen me Zotin e Madhreshëm edhe pas Ramazanit dhe tërë jetën derisa ta gjejmë pra të vërtetën dhe ta gjejmë shpërblimin të Zotit e Madhreshëm. Ka zbrit një ajet në Kur'an në lidhje me këtë. Zoti i Madhreshëm i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Zoti i Madhreshëm i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Dhe adhuroje Zotin tënd, qëndro besnik me Zotin tënd, mbaj lidhet me Zotin tënd, hatta ya'tiyaka al-yaqin, derisa të vjen e vërteta, që në këtë rast do të thonë derisa të vjen vdekja." Pra qëndro besnik me Zotin, ruaje komunikimin me Zotin e Madhreshëm, ruaje sinqeritetin me Zotin e Madhreshëm, ruaj lidhet me Zotin e Madhreshëm, sepse nuk ke ku me shku përtejse te Zoti i Madhreshëm dhe nuk mund me jetu askund përveç se në tokën dhe në qiellin ku sundon Zoti i Madhreshëm. Andaj për ne është e rëndësishme që të ruajmë lidhje me Zotin e Madhreshëm, pavarësisht situatën, pavarësisht kohën, pavarësisht rrethonat dhe pavarësisht se ku gjendemi ne si njerëz. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër, ky ajet vlen për secilin njeri, për secilin krijesë që ka ardhur në sipërfaqe të tokës. Vlen kjo thirrje pe Zotit të Madhreshëm, i cili tha: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." E pra ti adhuroje Zotin tënd, përkushto rrugës për të afruar te Zoti yt, bindje Zotit tënd, bëhu rob i sinqert i Zotit tënd derisa të vjen e vërteta dhe gjejnë e vërteta pra me lidhje në Zotin e Madhreshëm. E vërteta në këtë rast pra vdekja, sepse ajo është e pashmangshme dhe për këtë arsye Zoti i Madhreshëm i ka thënë derisa të vjen e vërteta, sepse nuk ka logjik njerëzore që mund ta mohon vdekjen. Për ata Zoti po i thotë se adhuro Allahun derisa të vjen e vërteta, pra derisa të ndash përfundimisht prej kësaj bote, pra adhuroje Zotin tënd derisa të vjen dita e fundit, e cila numëron edhe fundin e jetës tënde, e ti pra qëndro në lidhje me Zotin e Madhreshëm, sepse ata të cilët qëndrojnë në lidhje me Zotin e Madhreshëm, ata do të shpërblehen këtë botë dhe do të rrugtojnë të sigurt në botën tjetër. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër, ne jemi të ftuar që të mos bëhemi besimtar sezonal. Njeriu është i ftuar nga Zoti i Madhreshëm që të mos bëhet besimtar vetëm në sezona të ndryshme. Por njeriu është ftuar prej Zotit të Madhreshëm që të jetë besimtar i formuar, të jetë konstant, lidhshmëria e tij me Zotin të jetë gjithnjë e njëjtë, pavarësisht se ku gjendet dhe në çfarë situata gjendet. Për ata të nderuar dhe të respektuar vëllezër, është transmetuar prej gjeneratës së parë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili njëri prej tyre kishte thënë se bi'sal qaum la yarifuna Allah illa fi Ramadan. Sa të pakujdesshëm janë ato popull, ato njerëz të cilët e adhurojnë Zotin vetëm në Ramazan. Sa pakujdesi e madhe dhe sa papërgjegjësi e madhe është që ti të bëhesh i devotshëm vetëm në Ramazan e pastaj 11 muaj të vitit ti të distancohesh nga rruga e Zotit të Madhreshëm. Andaj qëndro, mos u distanco, sepse Zoti i Madhreshëm po thot Kur'an: "Ya ayyuhal insan", o ti njeri, "ma gharraka bi rabbikal karim", o njeri, kush po të bën ty me hjek dorë pe Zotit të Madhreshëm? Kush po të ftof nga rruga e Zotit të Madhreshëm? Kush po të mashtron që ti me u distancu nga Zoti i Madhreshëm? A nuk e din se nuk ka kthim përveç se te Zoti i Madhreshëm? A nuk e din se hap pas hapi, çast pas çasti, ditë pas dite të jetës tënde, ti po rrugton për te Zoti i Madhreshëm? Dhe sa askush s'ka mundësi me ndal rrugtimin tan për te Zoti i Madhreshëm. Dhe askush s'ka mundësi me ndal takimin tënd me Zotin e Madhreshëm. Andaj mos u mashtro. Dije se Zoti i Madhreshëm është i përjetshëm. Zoti i Madhreshëm dëgjon dhe sheh në çfarëdo kohe, në çfarëdo situate. Zoti i Madhreshëm ka në mbikëqyrje edhe atë ditë kur përfundon muaji i Bekuar Ramazanit dhe ne pra festojmë. Zoti i Madhreshëm na sheh, na dëgjon, na përcjell, na vëzhgon, sepse e ka marrë përsipër me i rujt me përgjegjësi veprat e tona për të na kthyer pra në botën tjetër dhe për të na shpërblyer dhe mos o Zot, edhe për të na ndëshkuar në qoftë se ne kemi bërë gabime të cilat nuk i takon natyrshmërisë
së besimtarit. Pra të nderuar dhe të respektuar vëllezër, lidhja me Zotin e Madhërisëm duhet të vazhdon. Madje sa të pafat dhe të palumtur janë ata njerëz të cilët e shkpusin lidhjen me Zotin e Madhërisëm. Sa rand kanë gabuar, gabojnë dhe do të gabojnë ata të cilët e kanë Zotin e Madhërisëm Zot vetëm në situata të përkohshme. Sa rand dhe sa keq janë mashtruar ata të cilët mendojnë se Zoti i Madhërisëm nuk vëzhgon, nuk shef, nuk e mbikëqyr botën pasi të përfundon periudha e Ramazanit. Kanë gabuar anë. Andaj besimtari është i vetëdijshëm se çdo gjë në këtë botë të përkohshme i përjetshëm vetëm Allahu dhul xhelal. Edhe ditët e lumtura janë të përkohshme. Edhe ditët e vështira janë të përkohshme. Gjithçka është të përkohshme, por Zoti i gjithësisë, krijuesi i ditëve dhe natëve, krijuesi i tokës dhe qiejve, krijuesi i njeriut, krijuesi pra i kozmosit, krijuesi i xhennetit dhe xhenamit, krijuesi i melekëve dhe xhenve, ai është i përjetshëm dhe pushteti i tij nuk përfundon asnjëherë. Për atë të nderuar dhe të respektuar vëllezër, pra premtimeve që duhet i marrim nga ky muaj bekuar Ramazanit, është që ne pra ta ruajmë lidhjen me Zotin e Madhërisëm, të qëndrojmë besnik në rrugën e tij, derisa të na vjen e vërteta do të na vjen padyshim, sepse përderisa kemi lindur, një ditë do dalmi prej kësaj bote. Kemi ardhur duke kajt në këtë botë dhe inshallah bëmi për atyre njerëzve që dalim duke buzëqeshur prej kësaj bote. Do të buzëqeshmi nëse ne kemi ecë në rrugën e Zotit Madhërisëm dhe kemi arrit në fund në destinacionin e duhur, pra kemi arrit pra me marrë sinjalin se do të rrugtojmë për në xhenet inshallah taala. Sa fatlum dhe sa njerëz me fat janë ata të cilët në fatkeqësinë më të madhe, në momentin e vdekjes, e marrin lajmin se do të rrugtoni, por të rrugtoni të sigurt në botën e përjetshme, në xhenetet e Zotit të Madhërisëm. Pra të nderuar dhe të respektuar vëllezër, ne duhet të mbajmë lidhjet me Zotin e Madhërisëm, sepse për besimtarin, për njeriu e devotshëm, për njerëzit e mëshëm, primare në këtë jetë është lidhja me Zotin e Madhërisëm dhe rrugtimi së bashku me fjalët e Zotit të Madhërisëm, me udhëzimet e Zotit të Madhërisëm për në botën e përjetshme deri në takimin me Allahun xhelle xhelalu. E treta të nderuar vëllezër, premtimeve që i marrmi për këtë muaj të bekuar të Ramazanit është që të kujdesemi me i rujt veprat e mira, ashtu siç jemi kujdesur me i bë ato. Për shembull, në jetën e kësaj bote kemi detyra të cilat duhet me pas mençuri me i bë. Duhet me pas precizitet. Duhet me pas durim psiqik për me i kry disa vepra të mira dhe të mëdha. E pasi që t'i kryjmë ato vepra, na duhet që të kalojmë në etapën e dytë, t'i ruajmë ato vepra, që të mos tjetërsohen, që të mos prishen, që të mos kthehen në bumerang, që të mos mbesin vetëm vepra falso, po t'jesin argument. Pra, mësimin që duhet ta marrim nga ky muaj është që t'jemi të kujdesshëm, t'i ruajmë sevapët dhe të arriturat tona që kemi arrit gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Në qoftë se gjatë këtij muaji të bekuar e kemi arrit shkallën e devotshmërisë, është obligimi ynë që ta ruajmë këtë devotshmëri. Në qoftë se gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, me lejen e Zotit të Madhërisëm, e kemi përmirësuar sjelljen tonë, ne duhet bëhemi të kujdesshëm ta ruajmë pra këtë sjellje. Në qoftë se gjatë muajit të bekuar të Ramazanit na ka kapluar mëshira Allahut azza wa jall, dhe për neve ka filluar një kapitull i ri i jetës, ne duhet pra që ta ruajmë dhe të kujdesemi se çfarë përshënojmë në fletorën e re, e cila hapet për neve nesër kur të fillon pra falja e namazit të Bajramit. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër dhe motra besimtar, ne duhet të bëjmë përpjekje për t'i ruajtur veprat e mira. Duhet të bëjmë përpjekje që t'i mbajmë veprat e mira, t'i mbajmë argument deri në ditën kur të na dalin në peshore para të madhit Zot, që ta marrim shpërblimin dhe madje pra ta marrim edhe kënaqësinë e takimit me Zotin e Madhërisëm. Ne nuk guxojmë që sot me përfundu së bashku me Ramazanin, me përfundu edhe devotshmëria jonë. Ne nuk guxojmë të lejojmë që së bashku me Ramazanin me përfundu edhe dëshira jonë për punë të mira. Ne nuk guxojmë të lejojmë që së bashku me përfundimin e këtij muaji të bekuar të Ramazanit
me përfundu edhe dashuria ndaj të mirës dhe ëndja për të mirën. Përkundrazi, ne duhet bëjmë përpjekje që ta ruajmë vlerën që ne dha ky muaj Bekuar Ramazanit. Ne duhet bëjmë përpjekje maksimale deri në Ramazanin e ardhshëm dhe madje deri në të vërtetën, deri në vdekje, që t'i ruajmë veprat tona të mira, sepse ndryshe nuk bën, nga se nuk ka shpërblim ndryshe vetëm se me veprat mira. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër, njerëzit e mençur të njerëzimit, njerëzit e dijshëm, njerëzit që kanë njohur mirë krijuesin e vet dhe janë kanë të sigurt në rrugtimin e tyre. Ata ne kanë lënë një porosi të madhe, siç transmetohet në libra të ndryshme. Kanë thënë njerëz të devotshëm, kanë thënë se njerëz të devotshëm kanë qenë të kujdesshëm për ta ruajtur veprën e mirë, ashtu siç kanë qenë të kujdesshëm derisa e kanë bërë atë vepër. Pra, nuk është lehtë me agjëru 30 ditë Ramazan. Është kogja një sakrificë e madhe. Nuk është lehtë një muaj tërë natën mos me fjetë, me u lut, me u fal, i lodhshëm me u zun në sabah, me shku në punë, me detyra, me ngarkesa, nuk është lehtë. Andaj nuk bën me leju që neve më na shkatru veprat. E veprat shkatrohen në qoftë se ndryshojmë sjelljen. Qoftë se ndryshojmë sjelljen nga e mira në të keqen, kjo është argument që kemi shkatruar veprat tona. Kjo është argument pastaj që agjërimi nuk e ka kryer detyrën, nuk e ka dhënë efektin e vet në mendjen dhe shpirtin tënd. Fjalët e Zotit nuk pas kanë pas vlerë. Pra nuk guxojmë ne që nesër të jetë ndryshe prej sot. Edhe pse nesër është ditë feste dhe ne i gëzohemi kësaj feste për dy arsye. E para sepse kemi arrit me përfundu një obligim që Zoti Madhërisht me ka dhënë, dhe fytyrat e agjëruesve nesër shkëlqejnë, shëndritin, bëjnë dritë sikurse hëna në natën e plotë të saj. Pra, shkëlqen drita balli i besimtarëve, për shkak se kanë kryer një obligim të madh. Dhe dyta, gëzohemi sepse na ka porositur Allahu që të gëzohemi në festat të tilla. Por ne nuk guxojmë pra që t'i shkatrojmë veprat tona dhe të bëhemi sikurse dhe ta fillojmë pra të kaluarën, siç ka qenë para Ramazanit, t'i kthehemi rrugëve të gabuara, sepse nëse kthehemi kështu, pra mos o Zot, kjo i bie që ne nuk kemi qenë të sinqert me vetveten, me shpirtin ton, me mendjen ton, dhe mbi gjitha nuk pas mi qenë të sinqert me Zotin e Madhërisht. Andaj të nderuar të respektuar vëllezër, për neve sot janë bë bashkëgëzimi dhe hidhrimi. Ja është bë bashkëgëzimi dhe pikëllimi. Po gëzohemi se po e përfundojmë këtë muaj, por njëkohësisht po pikëllohemi se po ikim ditët e arta të jetës tonë, e së bashku me ikjen e ditëve, po na ik edhe jeta e cila është e përkohshme. Të nderuar të respektuar vëllezër, duhet t'i ruajmë veprat e mira, nga se Zoti Madhërisht thotë, çka thonë në Kur'an, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allahu e pranon veprën e atij që është i devotshëm. Ne sot e përfunduam, realisht e përfundojmë Ramazanin edhe pak minuta, dhe nuk e dim se a e pranon Zoti për neve, nuk e pranon, sepse Zoti pas ka vënë kriter, pas ka thënë Zoti Madhërisht, unë e pranoj veprën e atij që është i sinqert. Inshallah jemi të sinqert, dhe sinqeriteti jonë do të vrehet edhe ditëve në vijim. Nëse ne mbajmë këtë ritëm në raport me Zotin, nëse ne reflektojmë me këtë karakter në jetën e përditshme, do të jetë inshallah argument se ne kokshmi të sinqert dhe se Zoti Madhërisht pra po e pranoj ka veprën për të sinqertë. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër, është një ajet Kur'an që Zoti Madhërisht thotë: "Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un." Fa ata të cilët japin për asaj që kemi dhënë ne, dhe zemrat e tyre janë të friksuara, nga se e din që do të kthehen te Zoti Madhërisht. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Të tillët pra nxitojnë në veprat e mira dhe inshallah të tillët kanë më qenë të parët që i arrin veprat e mira. Pra të nderuar dhe të respektuar vëllezër, paska pe besimtarë të cilët edhe sot zemra tyre po dridhka nga friga dhe respekti për Zotin Madhërisht, nga se të kanë bindur që do të kthehen te Zoti Madhërisht. E cili prej neve nuk e din se do të vjen fundi një ditë? E cili prej neve nuk e din pra se rrugtimi jonë është i pashmangshëm?
qas pas qasti, moment pas momenti, por rrugtojmë për në botën e përjetshme. Andaj të nderuar dhe të respektuar vëllezër, ne kemi frikë, kemi respekt, kemi mërzi, kemi pikëllim, të gjitha kemi me një vend, por jemi të bindur se i kemi qëndruar besnik Zotit dhe do t'i qëndrojmë besnik deri në ditën kur të takohemi dhe inshallah taala të takohemi me faqe të bardhë dhe të hyjmë në xhennet për të shijuar të mirat së bashku me familjar, me dashamir, me miq, me fëmijë, me gjithë ata që kemi jetuar në këtë bote. Do të vjen ajo ditë, padyshim sepse është garantuar nga Zoti e ne do të jemi fatlum atë ditë pra kur të shijojmë mirat e Zotit dhe atë ditë kur na thot Allahu xhele xhelalu, ja pra ky është xhenneti i përgatitur për ata të cilët kanë qenë besnik me Zotin dhe kanë rrugtuar të sigurt në rrugën e kësaj bote për në botën tjetër. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër, unë këtu do të ndahem nga ky ligjërat. Faktikisht do ndahemi nga cikli i ligjëratave të këtij muaji bekuar të Ramazanit, duke shpresuar që Zoti i Madhërisëm neve, juve dhe gjithë besimtarve, kudo në rrugët e tokës, u ka pranuar agjërimin, veprat e tyre të mira, inshallah i ka pranuar dhe i ka bërë argument të besimit këtë botë dhe të shpërblimin në botën tjetër. Inshallah Zoti i Madhërisëm ka lëshuar rahmetin e tij mbi njerëzimin e përgjithësi dhe muslimanët në veçanti. Inshallah Zoti i Madhërisëm ka bë emër që t'i udhëzon të gjithë ata të cilët janë në rrugë të gabuar, t'i pasuron ata të cilët kanë vuajtur nga agonitë e varfërisë, t'i ban të dijshëm ata të cilët luftojnë për të kuptuar dhe për ditur më shumë jetën e bote. Inshallah Zoti i Madhërisëm i bën ditët e ardhshme më të mira për ne se sa ato që kemi kaluar. Inshallah Zoti i Madhërisëm çdo breng të kësaj bote na lecon, na i hek dhe na i kompenzon. Inshallah taala për hir të fjalëve të Zotit, për hir të përpjekjeve të njerëzve të sinqert, për hir të veprave tona dhe për hir të mëshirës së Allahut. Inshallah Zoti i Madhërisëm na mundson pra që të rrugtojmë të sigurt këtë botë, të dinjitetshëm, ta shijojmë lumturinë e kësaj bote, aq kohë sa kemi jetë në këtë botë dhe të jemi prej fatlumve për atyre njerëzve që kur ndami prej kësaj bote, në momentin kur ndami prej kësaj bote, të ne vjen lajmi se jemi për banorëve të xhenetit. Inshallah Zoti i Madhërisëm nesër në ditën e parë të Fitr Bajramit, inshallah Zoti i Madhërisëm na ka pastruar prej gjunaheve dhe na shiqon me rahmetin dhe mëshirën e tij dhe na buzëqesh fytyrën këtë botë dhe në botën tjetër, na bashkon në xhenet ashtu siç na ka bashkuar në fe, në rrugën e drejtë në jetën e kësaj bote, na afron me ata të cilët janë ndarë nga ne, na bashkon me ata të cilët kanë gjykime ndaj nesh, na thjesht na i përmirëson zemrat dhe na forcon në rrugën e tij të drejtë. Të nderuar të respektuar vëllezër, unë këtu po ndahemi nga ju duke dëshiruar agjërim të pranuar dhe duke uruar festën e Fitr Bajramit juve, familjeve tuaja, dashamirëve tuaj dhe gjithë besimtarëve kudo në sipërfaqe të tokës. Zoti i Madhërisëm ju shpërbleft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.